Këtë artin 80 euro sa ka të meni bitin. Gjemi e tëri zvici një. Sërë në remi go dorë varçani. E da bahom khezana. Hora ho. Hora ho. Klasë hora ho. Ho. Që bata qapke ja Selmat të kejeza në cavë këta Ma shkem bërten cavë këta Eta paho kejeza në Hora ho, hora ho, hora ho Mi taso kina jelka zovka loga jelka Jelk të rrani Jelka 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 të rr